Autoritetet gjermane njoftuan të dielën se e kanë arrestuar një shtetas libian i cili dyshohet se po planifikonte të kryente sulm me armë kundër ambasadës së Izraelit në Berlin. Policia gjermane dyshon se ai ka lidhje me grupin ekstremist Shteti Islamik. Forcat e sigurisë dhe policia arrestuan atë natën e së shtunës në Bernau, një qytet pranë Berlinit, si dhe bastisën shtëpinë e tij atje, tha zyra e prokurorit federal në një komunikat. Zyra e prokurorit tha se dyshuari është shtetas i Libisë dhe identifikoi atë vetëm si Omar A. Ai kishte për qëllim të kryente një sulm të profilit të lartë me armëzjarrin dhe ambasadës izraelite në Berlin, thuhet në komunikat. Gjatë planifikimit, sipas njoftimit, i akuzuari shkëmbeu të dhëna me një antar të ISIS përmes mesazheve. Forcat e sigurisë gjithashtu kontrolluan shtëpinë e një personi tjetër, i cili konsiderohej si dëshmitar dhe jo i dyshuar, tha zyra e prokurorit. Ministra e Brendshme Nancy Faeser tha se autoritetet gjermane të sigurisë vepruan në kohë për të parandaluar planet e mundshme për të sulmuar ambasadën izraelite në Berlin. Kjo tregon se mbrojtja e institucioneve hebraike dhe izraelite në vendin tonë është jetike dhe me rëndësi të jashtëzakonshme për ne, shtoi ajo. Ambasadori i Izraelit në Berlin, Ron Prosser, falenderoi autoritetet gjermane të sigurisë për garantimin e sigurisë së ambasadës, raportoi agjencia e lajmeve DPA.